E kthehemi në studio të flasim për zhvillimet në shtetet bashkuara, ndikimet në rast se ka tek shqiptarët dhe për ligjin dhe drejtësinë në përgjithësi. Është bashkuar me ne në studio për diskutuar avokati Altin None që jeton në shtetet bashkuara. Altin, shumë faleminderit që jemi ne, kënaqësi. Përshëndetje, Joy, faleminderit shumë për ftesën, përshëndetje publikun shqiptar. Me kënaqësi. Mirë, u përnis bisedën nga Gjithashtu momenti kyç politik ku ndodhen Shtetet e Bashkuara do të ketë një ndryshim të administratës. Donald Trump i fitoi zgjedhjet me një rezultat të bindshëm, duke fituar gjithashtu pushtet edhe mbi Senatin dhe dhomën e përfaqësuesve në Kongresin Amerikan. Cilat janë pritshmëritë tua nga presidenca amerikane dhe sa nga kjo lidhet me shqiptarët, duke ditur që Shtetet e Bashkuara janë aktori më i fortë gjeopolitik i botës? Ndërë për pyetjen, shqiptarët faktikisht besoj se janë gëzuar, se në përgjithësi mund të thojmë që shqiptarët janë konservative në pikpamjen e tyre ideologjike. Edhe Trump i përfaqëson disa nga virtutet e burrave shqiptar nga një farë mënyre, është person vendimtar, për personalitet fort, edhe besoj se do nikoj shumë të rioni i Ballkanit. Unë kam një pritshmëri të mirë, po edhe një të keqe, sepse Trumpi pika dopt, mund të thëmë kështu, e politikit jashtë me Trumpit, mund të cenojnë pak qeshtin e Kosovës. Trumpi nuk beson në NATO, ashtu si që presidenta Biden ose presidenta Obama, kështu si mardhanje diplomatike jashtë Amerikës i banë në mënër bilaterale, jo brenda organizatave si mund tjetë NATO ja, ose organizatë tjere nërkomtare. Pra frika e me është si most bojnë diqka si të cërë integritetin e Kosovës, se shkëmimi teritorë për shemo është përmendur shumë kura kanë Grendel në... I dërguar i Trumpit për Balkanin po, për njëmorë. Dhe kjo si shqiptarë ardhëmonë është nuk e di se si do, se kjo është një njëri si nuk është ratë mje parashikuar, është person vendimarës dhe mund të marrin vendimet forta. Emërimet si ka bënë sot për sot në qeverinë, si mund të jenë do shërbej në qeverinë amerikane, janë shumë të forta, nga Attorney General si u tërhiek Zoti Gates, dhe disa tjerë, është të vu njërës si nuk janë zilën nga partijet republikane, po njërës janë zilën nga Donald Trump. Në që se rallën dhe para, i ka marrë njërës dhe mund me këshilën e partijës, këtë herë po, përmenimin të po mendohet të ketë një influencë shumë më të fort në qeverinë amerikane. Shqiptarët Amerikës besoj se do të gëzohen, sepse ka shumë shqiptarë si janë kanë bizneset e veta, dhe du një qeveri si t'i ulin takset, du një qeveri si t'napin në liri i bizneseve, dhe ka shumë shqiptarë në votë, si s'po flishim për para në bizneset në ndryshme si janë rritur, dhe besoj se e du një qeveri në Trump. Ndërko, se i dakon edhe e qërisë më teshme të kemërimet, pati dhe emërimet të rëndësishme që duket që kur ka një farë aprovimi për Kosovën dhe Shqiprin, për shumë senatori Rubio është ditur në momentet sektore që ka folur pro Kosovës dhe nga në tjetër John Radcliffe e ka qenë gjithashtu, po themi, një foto me Shqiponjën që ka bërë gjirën rrjetë sociale. Janë inkurajuse këto dy emërimet? Po, janë, për më në kërëvestrimin tim. Besoj se edhe investimi si djali ti i po bajnë e Sazan është inkurajus për ne, sepse si që dim kërëministi Rama në fillim, kur ka fitua Zotit Ram nuk ishte dhe eqë supportuos, por me duku se dhe qeveria shqiptare, si të mos kërëministi jonë ka ndryshua kërëvestrimin e ti ndaj Zotit Ram. Këto personalitet si ti ke emëruar, besoj se janë mund të kenë influencë pozitive në faktorin shqiptar. Nga ana tjetër, besoj se dhe shqiptarët e Amerikës janë rritur me pushtet, janë rritur në influencën e tyre, dhe unë kam qenë disa evente ku kena bon lobizm të fort me disa senatorë. Nuk jemi akoma në nivelin e duhur, për shkak si mund të jenë izraelit ose grek ose italiant, po punojmë edhe na shqiptarët në Amerikës me rrit influencën, sepse besoj se në të qofë se kena me rritë influencën lobimin pra, të në Amerikë. Pra komuniteti shqiptar ati është përpjekur që të loboj të senatorët? Pa tjetër. Më thonë drejten ata shqiptarë si kanë shumë vitin në Amerikë, më kanë thonë si kur ishte luftë në Kosovë, i të lobimi ishte shumë e fort, pastaj në fillim vitin e 2000 ka ra shumë, por kote funit arrit një farë ashtë kuptuar se qyre, na do t'jem, nuk do harrojmë sakrificat si kena balë, në qo se do nga si popull, si popull me jetë për parën, kena nevoj për një Shqipërit fort, për një Kosovë fort, edhe ajo mund vinë në qo se na kena një farë indikimit e politikë amerikane. Ashtë një politikë si kërkon angazhimin e popullatëve si puna jonë, nuk e di prezencën e sakte sa shqiptarëve janë në Amerikë, por në besoj se mund tjela afer 1 milionit, edhe
akoma nuk akoma shqiptar edhe nga Kosova, nga gjitha krahinave. Fatkeqësisht nuk kemi nuk kena akoma shqiptar senator, shqiptar House of Representatives, nuk kena shqiptar akoma në gjykata konstituese, gjykatat e larta amerikane. Tash po kemi biznesmena, avokatën, financiarë të tjerë të tjerë. Pra të zgjedhur lokal kemi patur apo? Kemi patur, kemi patur. Andra ime është si të do të thonë na po përmendim dy emra si ti përmendë, nuk janë emra edhe as të afër me politikën shqiptare, sepse ata janë shumë afër me komunitetet e tjera. Pra në çështë na do të ballafaçohet interesi shqiptar me interesin grek, nuk e di se ato emra si ti përmendë ti do jenë as suportues për politikën shqiptare ose për interesin shqiptar. Pra na kemi një interes si komuniteti shqiptar edhe normalisht Republika e Shqipërisë, sot kanë edhe ditën e alfabetit, ajo për urime për gëzime si Republika e Shqipërisë, për shembull, unë do e kurajoja shumë si një fëmijë që jam rritur jashtë Shqipërisë, se po dal pak nga tema, se unë 8-9 vjeç kam nga Shqipëria, ta inkurajoj majtjen e gjuhën shqipe, sepse kjo po thuajse nga një shoqërie përçame, si shoqëria shqiptare nga ana fetare, përçame ose diverse, si thënë në Amerikë. Kemi nevojë ta ruajmë gjuhën, se gjuha është pothuajse kolazhi më i fortë që kemi si popull. Edhe jashtë shtetit, nëse fëmia jam, fëmia e tjerë nuk do të kenë mundësi me ruajtur gjuhën, atëherë pronimin tim edhe faktori edhe pasuria e Shqipërisë, domethënë do ulet. Pra i përgëzoj, kam dëgjuar disa komente ndaj kryeministit Rama, si po çon profesora në Greqi, shpresoj si edhe shumë shpejt të lidhen disa marrëdhënie edhe me Amerikën, sepse kena nevojë me rujt gjuhën, me rujt alfabetin, gjithë fishtë të thoshtë, derisa të folish shqip, je shqiptar, pastaj e ke hup identitetin. Ndërko, është folur këtë kohë dhe për votën e diasporës, është inkurajuese për komunitetin shqiptar? Më thonë drejtën, një gëzuar shumë, edhe pse nuk i dim akoma detajet, se si do luin si rojë, jina gëzuar shumë. Unë personalisht, me familjen time, shumë nga 2 anë, nuk kam kur karë në Shqipëri, por kena prona. Kena investuar në rvite, ose për parë dhe mu larguar gjak, du më të antarë familjes time nga nënës kanë ba burk, kona komunizmit. Pas ta i morë me gjitha sakrificat mrapa, ba më dhe shumë investime në Shqipëri, se nuk ja pa me hajrin, edhe kur nuk na o marë, të më thonë, për siper, si të merët opinioni jonë. Pra, përmënimin tëmë, kjo do të ta rrisin pak edhe liverin e politike shqiptare, sepse shqiptarët jashtë Shqipërisë nuk nikohen atë shumë përmenimin tema nga korupcioni ose nga influencët në ndryshme mërëna shtetit shqiptarë. Kështu si, unë e shosit dishka shumë pozitive, edhe nga në tjetë do të nimojnë edhe shqiptarët jashtë Amerikës të jenë më të lidhë me Shqipërinë, si mas të shkëputën nga Shqipëria, si mas të amerikanizohen totalisht, mas të italianizohen ose egercizohen totalisht, të lidhën të kenë dhe më handikim edhe në Shqipëri. Edhe pse jo disa nga këto figurat të kthejnë në Shqipëri dhe të napin kontributin e tyre. Ndërko, lidhje profesionale keni me Shqipërinë apo e organizohen gjithë aktivitetin në Amerikë? Tështi, unë normalisht jam avokat amerikan, por në zyrën time në rrvite kam profesua gjitha kompësika, gjithë bota si vinë në investoni e tregon amerikan, nga artist, nga kompanije, tjera, tjera, dhe po e përgëzoj faktit si për herën parë një dhe time përvojnë në Shqipëri për mardhonje biznesit, kam pas disa takime me biznesmen dhe ndryshëm, artistën ndryshëm që kanë interesa në Amerikë, edhe kjo është diçka shumë re, edhe jam shumë i lumtur për këtë, sepse shofë si arritë, për shofë infrastrukturën, kapaciteti investimeve. Kam pas takime me disa njerës janë nga Kanadaj që punojnë për kompani shqiptare ose në vene tira. Pra përshon një ndryshim shumë pozitiv në Shqipëri edhe jam shumë i lumtur se si avokat po mund të me eksperiencën time të japi farë kontributit këtyre kompanisit o dhe shtrejnë në tregun amerikanë. Ndërko, si është e gjendjen e shqiptarve në Shtetet Bashkuara? Të shi në Shtetet Bashkuara, kur kam shkuar nga Italia në Amerikë, kam pritur paka shumë një komunitet shumë më të lidhur se sa kam gjetur. Shqiptarë bojnë shumë për njëri tjetin pësojnë Amerikë në përgjësi, po kena cindra sociata dhe kena pak përmënimin tëmë veshtërsi të organizojnë pak, kena nevojt të organizojnë pak më shumë. Edhe këtu në përmënimin tëmë, në këvështrimin tëmë Republikës Shqipërisë, përforcimi Republikës Shqipërisë, dhe një faktor shumë i rëndësishëm. Për shembull, në profesionin tim jam antar i disa asociatave, i thënë Chamber of Commerce, anglez-amerikane ose italian-amerikane. Nuk e shoh për shembull funksionin e konsulatës shqiptare në New York, as të mallë se sa do të ishte. Edhe për me ndihmu biznese për shembull shqiptare se do vinë në Amerikë, ose biznese amerikane si mund të kenë interes të vinë në Shqipëri. Nuk ka mjaftueshëm investime nga Amerika në Shqipëri. Nuk ka shqiptar amerikan mjaftueshëm si vinë e investojnë në Amerikë. Edhe kjo për një temë është hupje. Po shqiptarët e Amerikës janë rritur në ardhë papame. Unë kam klienta si realisht kanë bizneset
të jashtëzakonshme në gjitha fushat. Shqiptarët i gjenë Wall Street, shqiptarët i gjenë ka në restorante ma suksesion Manhattan, shqiptarët i ke të ba ndërtime në gjitha ndenë Amerikë, në fushat e artit, si që shojmë. Dhe më thonë, nga kjo pikpamje kemi jetë shumë si popull, të kënë se të konsideru se ishim veni dytë maj varfër në botë, në altën ishin me GDP. Pra, kur këna shkuja shtetit, këna shkuja me durë në gjepa, pas një talent, pas një, ose me pak talent, edhe me jo pa pare. Kështu si, Amerika ka, edhe në krasim me Italinë, si mund të pa dashtë të shaj Italinë, se më kolonë shumë si personë, po për shembull shqiptarë si e duan lirinë, duan punën, është një vend si nuk ka racizëm. Racizëm është diçka se ti pret kompt. Kur shkosh një vend të paraxhikojnë për fein ose për mbiemrin ose për komsin, a diçka se ty një peshë e barrë madhe si nuk ka shtirë me hjekur. Edhe Amerika kjo i ka dhënë shqiptarit. Kur ka shqiptarë ka shkuar në Amerikë, ia dhanë mundësia të ketë mundësi të barabarta me të tjerët. Edhe shqiptarët kanë shfrytzuar. Ndërko, Shqipëria ka ndërmarë një reform ambicioze në drejtësi. Ju si njëri i ligjit, si e keni parë pasojat, në Shqipëri ka një debat madhë mes qeverisë dhe opozitës në pikpamjen se si e shojnë spakun, që është për temi elementi kryesor reformës dhe vetingut, që pastroj një pjesë të madhë të korruptuar të gjyqtarëve dhe prokurorëve, pra magistratëve. Nga leximi juaj i reformës, ka funksionuar, kemi një drejtësi që kërkon më shumë llogari tek korrupsioni në nivelet e larta? Gjoj, shqiptarët janë të etur për drejtësi. Kudo janë të etur për drejtësi, sëse shqiptarëve janë vjellur për para, të më thonë, janë kallë situata me ku janë vjellur, janë zgjedhur me video, edhe nuk janë ndëshkuar. Edhe unë personalisht edhe besoj gjithë shqiptarë si flasë, edhe ata si e kritikojnë spakun, e duen reformën drejtësi dhe e shojnë si të nevojshme. Na kena hup një moment historik kur a regjimi, si nuk e bame një reformën drejtësi reale, edhe për me ndëshkura ta si kishin dur të lame me gjak. Ta shi e lame edhe gjithë tranzicionin e ndurve disa njerëzë, si nuk e mëritoshin ta kishin atë atë fuqi edhe asë ndikim në Shqipëri. Milion e milion njerëzë u larguan, për dhujtë se ata si thonë kontributin më të fort u larguan nga vendi, edhe disa si nuk e mëritoshin kontrollojnë disa në sektore strategjike në Shqipëri. Pra spaku po bën diçka, një punë të jashtëzakonshme për njëtime, edhe kërkon mbështetje. Fakti se na do të mbështesin spaku, nuk do të thonë se nuk do ta kritikojmë edhe spakun. Diçka ishte e çuditshme, si e pash, i shoh njerëzit, shumë njerëz të ftuar në spak. Edhe në Amerikë, kur ty të fton FBI, ose ftosh për vëllani dëshmi, dhe më thonë, njerëzit dalin të mërzitur, kurse dalin njerëzit nga spaku të qeshur. Një qyditri e papame. Ja, dhe mërzitur kanë dalë. Dalin disa, por shumë më dhe qeshur, por që dalit qeshur? I të thirën në spak. Por, përmenimin të në pokrot një standart i ri, dhe shpresoj si këtë jetë, nuk mjafton kjo, duhet edhe si kultura shqiptarët ndryshojnë, duhet për shembull si shqiptarët si dinë si ka njerëz të korruptuar ose njerëz kanë elemente të informojnë autoritetet e duhura, duhet si shqiptarët të flasin me zë të lartë, nuk mjafton pasat vetë stafi i spakut të ndryshojnë gjithë Shqipërinë. Por është një ndjesje për mënimin të me zë zakonshme dhe shpresoj shumë, dhe kam shpres si jurist, si do djetë diçka paka shumë si pull antimafia në Itali, si të revolucionojnë paka shumë drejtësi në Shqipëri. Ndërko, spaku është folur gjithashtu dhe mbështetjen nga shtetet bashkuara, për shembull, kur sekretari i shtetit Blinken mbriti në Tiranë, pati gjithashtu një takim ndër të tjerë edhe me krejon e spakut zotin Dumani. Sa e rëndësishme do tjetë mbështetje nga shtetet bashkuara? Është një garanci e madhe? Po me informacionet si ka mune, mos të ishte kënë mbështetje shtetet të bashkuara dhe të bashkimit Europian, po sidomos të shtetet të bashkuara, se shtetet të bashkuara janë ma shumë vendimarë se sa bashkimit Europian, spaku nuk të egziston dhe sot. Edhe pse ka faktor politik në Shqipëri, si thojnë spaku në kam ba une, ose kam ba i tjetri, unë besoj se pa faktorin Amerikan, fatkecish nuk do ishte ba. Ta shti unë, edhe pse jam qytetar Amerikan, si qytetar Shqiptar, unë nuk besoj se e mira Shqipërisë vjen nga jashtë. Nuk e besoj këtë. Besoj shqiptarët e Shqipërisë do të banë Shqipërinë. Nuk besoj si edhe në nga jashtë mund mërë mundësive tonë të banë në kjo se në nëjë për një ftesë nga Shqipëria të ndikojmë, por nëse se shqiptarët e Shqipërisë nuk e duen, nuk mund të ecim për parën. Edhe pse kërë nga Amerika ose nga Europa për minjitëm influenza, edhe është pakashime qudiqme e ditë për qarë sytë e konë bënë këtë, sepse ata edhe në kjo se egzistoj një qeveri e korruptur në Shqipëri, ndikimi tyre në rejon nuk e ndryshon, sepse do të me forcën, me pushtetin e tyre, mundën me indikute politikat, gjithësësi,
na do ta shfrytëzojmë këtë mundësi që kena, ta revolucionojmë drejtësinë në Shqipëri, ta krijojmë një standard tiran të gjitha departamentet e drejtësisë, jo vetëm në SPAK. Sepse ka le element tira të shoqërisë shqiptare që ka nevojë për reformë, nuk mjafton SPAK-u. Kena probleme në shëndetësi të jashtëzakonshme, po të më dalë nga tema, po thëmë si në këmbështrimin tim edhe SPAK-u po idealizohet si tepër, është rëndësishme si disa figurat ndëshkohen, po nga ana tjetër nuk mund tjetë SPAK-u përgjigja për gjitha problemet e Shqipërisë. Pra do tjetë dhe shoqëria që të marrë një rol më të madhë. Po të shtinë, unë nuk besoj se gjukatat në përshemë në një venet e vëriut të Europian janë faktori që e kërëjnë respektimin e ligjit, është kultura e njerëzve. Pra njerëzit nuk... Ta nëpë një shemëll shumë të thjesht, ishë një klasë në New York në forum kërë studiosha, edhe kishëm një shok turk edhe një shok nga Danimarka. Shoku turk i kërkoj këti, mi nëpë thote, ato shenimet, sepse do t'i përdori për përvim, nuk ja la. Sepse jo, në kjo puna ime, ti nuk t'i shahar dhe në klasë të kishë e ba. Par qështja kultura shumë rëndësishë, policia nuk mund të kontrolojnë gjithka, gjukata mund të kontrolojnë gjithka. Po kultura Shqipërisë, kur të ndryshojnë, do t'ja bojnë marë rahat punën edhe drejtsisë. Ndërko, ju angazhojni edhe në mësimdhënjën Shtetet Bashkuara, po si ka qenë kjo eksperiencë, si jeni mirë pritur, po themi, nga studentët? Shumë e çuditshme, sepse unë kam anëruar një ditë me dhënë mësim, dhe ftesa ka arë faktisht nga universiteti, unë nuk asë kam aplikuar, aty në mësim për contract drafting and negotiation, thëmë rëshkime e kontrate dhe me në negociua shqiblire kompanisë. Ashtë një eksperiencë jashtëzakonshme, një sepse më nëpë mundësi të bie dhe eksperiencën time si shqiptar, si imigrant, përmjes mësimdhënjes, dy sepse studentët e mi janë avoketën ndërkumtarë, si vinë bajnë paka shumë njëtë më procedurë si kam ba une, edhe bëse se unë mënëm i dhënë kontributin, për marë shumë më mësaj unë nga studentët se ato nga une. Ok, nërko, dhe i qështë i se i takon, shqiptarën është edhe bashkuara, po temi për emigrimin dhe Shtetet Bashkuara, ka mundësi ligjore të mira që mund të shfrytëzohen? Po, faleminderit për pyetjen, faktikisht unë kam një fije pak kritik në disa elemente shoqërisë shqiptare. Nim më vjen zemra kur shoh se njerëz pagojnë $40,000 më ardh të thënë kufin amerikan, të hinë atje të hanë burg, disa nga ato kthehen pa letra. Tja fillosh me $40,000 mangut pa letra në Amerikë. Shteti amerikan ka 100 sa viza, 100 sa mënyra, por shqiptarët janë pa durushëm. Kjo është një aspekt. Aspekti tjetër është nuk ekziston informacioni. Edhe ato figurat e avokaturës në Amerikës ekzistojnë, kanë përfaqësuar Shqipërinë në viteve 90, kur shqiptarë shkoshin me duart dhe në xhepa, fatkesisht pa profesionet sofistikuara, pa para, por sot unë njoh njerëz edhe në botën e medjeve, si kanë ardhur në Amerikë, më thoshin me bazë politik, po thonë, po ti s'ke nevojë një artist, ke avizë për artistat, ti investitor, ke $100,000 me investu në Amerikë, ke vizë investimit, hajde. Dhe më thonë, kena nevoj me edhe bësoj se dhe kjo mund shërbejnë, me dhonë informacion njerëzve, si s'ka nevoj t'i barëzënët pa liqme, ka plot mundësi të vishë mënërën të liqme në Amerikë, edhe sakrifice si do bashkë, pagosh persona në botën e krimit në funfunit, nuk ja vlenë, dhe më thonë. Në profesionin tim, kura kam firdu, nësë kisha asë një klientë shqiptarë. Gjitha këto viza ose mekanizme për investitorë, artistë, njërës thjesht si ka në një sponsorizim punët, për shemën nga kompani. Unë njofë shumë shqiptarë si ka njërës vetin me kompania tje dhe nuk e din këtë informacion. Edhe ka në ardhë me thyrë kufinit. Pra, do doja si edhe qeveria shqiptare me mekanizmet e vete, se nuk mund t'ja dhejmë gjitha qeveris, po thomë shteti shqiptare, mërë në mundësive të veta, të kërojnë edhe një sensibilizim, si mas të fuqizojmë, këj lek që shkon të tregu i zi, ashtë një lek që mund të rinë i bardh, i pastër, edhe njëzit mas të vuen, mas t'i bojnë ato dinamikja vite në 90, si nuk janë matë nevojshme. E qartë, falemderit shumë, shumë në ishi... Falemderit juve, jam falemderit shumë për kërnesën e në fërftesin edhe falemderit publiku shqiptar për përnizimin. Me shumë, në ishi të uroj shumë e suksesën punën të ndërë. Respekte. Mirë miqë, falemderit dhe ju që në ndoqët, kemë rritur në fund të programit, bashkë dhe të ritakohemi ditën e hënë, si gjithë një në orën 13, dhe atëherë unë uroj fundjat këndshme dhe për lajmet dhe zhvillimet më të fundit që ndronin Top News. Bashkë mirë pafshim.